Kur vjen puna te martesa, jo të gjithë e kapërcejnë atë prag. I riu nga Korea e Jugut, Kwang Min-yeon, në kohën kur kishte bler shtëpinë e tij, makinën personale, ishte CEO i një kompanie të madhe dhe kishte një të dashur në krah. I shumëzoi me zero dhe ndoqi zemrën. Dëshira për të nisur një aventurë që asse i vetë nuk e di se ku do të çojë, ishte më e fortë se këndvështrimi i prindërve dhe e raporti me të dashurën, që siç thot ai në një intervistë së fundmi, i ka dhënë mundësinë që të njihet me ndonjë tjetër pasi ai të fillonte realizimin e ëndrrës së tij. Kwang Min-yeon flet për një shoqëri liberale në Korenë e Jugut, por me mundësi jo të shumta për televizor në përvende të ndryshme për shkak të pozitës gjeografike, kufizuar me Korenë e Veriut, një nga diktaturat më të egra në botë dhe alternativa vetme janë udhëtimet me avion ose anije, jo gjithmonë të përballueshme për këdo. Ai dëshiron që të tregojë miqve e ndjekësve në rrjetet sociale se edhe për te Koresë ka konflikte, por mënyrat e zgjidhjeve mund të jenë krejt të ndryshme. Kwang Min-yeon është befasuar nga stacioni i tij para Afrika e Jugut, për të cilën thot me batutse ndryshe nga koreanët që nxitojnë të mbarojnë sa më parë punët e tyre. Afrikanët janë Hakuna Matata. Një nga vende që e tërheqi jashtëmasë është Greqia, ndërsa për Shqipërinë thot se ishte krejt një befasi, është i dashuruar me tavën e dheut, me natyrën, por ajo që i bën më shumë përshtypje dhe madje e bën për të qeshur, janë njerëzit këtu që nuk e lën kurt paguaj. Turisti koreano jugor shprehet se do të nisë të kërkojë sa më shumë fakte që vërtetojnë origjinën e Nën Terezës, ndërsa sqaron se udhëtimet e tij janë pa plan e pa afat. Taktika e tij është shumë e gjetur. Nëse e takon, e bën mik dhe ata ftojnë të vizitojë vendin e tyre. Kwang Min-yeon është i gashëm, pasi sipas tij është më mirë të udhtosh se sa të martohesh.